ndryshe. Mirë, nuk duam shumë. Tani kalojmë në rubrikën pyetje pa nivel. Okej. Pa nivel. Aha, një herë. Çfarë zakoni ke pasur kur je në vogël që tall të thallë? Gisat ngoj. Gisat ngoj? Dy. Të dy. Dy kista ngoje? Ore, të dy. Të parët, po. I mbaj ngoj? Ata që mbajnë mallit i mbaj të dy? Unë mbaj dy. Për të përshëlluar pra. Jo, për të mësuar se fishim se mësova si ja tre qyshëllime me dy gisa apo kështu. Unë di që përshëlloj. Kështu po. E ka pasur sinjal blet. Sinjali parë bonus. Si, si, sinjali parë bonus. Edhe fishëlloj ka mirë. Po s'e ndoli kur fishkëllej me melodi pa ai pa par duket sikur to fishkëllimat e dashurve po balkonin kanë qenë po ja, kjo ka qenë para e zon tiullin e di si është po ta do të ishim me gërma bobi bobive vërsëllimi do të dojmë Big Brother nëse do ta kërkonin bona ue çfarë pyetje dëgjoj nuk kam asnjë paragjykim por nuk mendoj që jam tipi Big Brotherit e di pse pse. Po e se sri do të shumë në një vënd, shmëndem. Po zë thotë, kjo njeri ju i vëtë të tyrë vetës, ti the jam shumë e femër e fortë. E di, po tre muaj në një vënd, po nuk e di, tre muaj shumë. Po mund të mësërisë, mund të rritë duja. Pas taj, po të mund të rritë unë pa kalemajta. Të duke si eksperiencë interesante? Êshtë eksperiencë interesante, po, është shumë eksperiencë interesante. Ka vajtu tani me që the ka e hobi këngën të bëj një këngë si që kam bërë gjitho këngëta me videoklip e tanzirje? Ka vajtë në mendje? Gjithmonë e kam pasur qesh të bëj gjithë. Po pse s'e ka realizuar? Se nuk e kam pasur qe, vetëm kaq. Kaq. Po kam kënduar unë. Për shumë ke dance-i kam kënduar 2-3 herë. Po e di që ke kënduar. Kështu nga këto regjistrimet në ti kënon live apo kënon me regjistrim? Kështu në karaoke ke kënu? Apo s'ke pasur? Me shok po. Me miq, me shok. Po i bëjmë karaoke të shtëpi. Në shtëpi. Po ndasim ke kërcy, po ke kërcy jam e papar. Ke qelluar ndonjëherë ndonjë mashkull me shpull apo se ke qelluar ti? Po. Atë histori lëre mos më fare me atë historisë. Po si mos më e punoj? Kam qenë shumë kam e fort. Thash kam qenë femër e fort. Po ka ke qelluar se të ngacmonte? Apo kështu shpull tamam sadë? Jo shpull, mori kam pasur për shkëmbve. Jo, i kam vënë gjurin sipër shpatullave të serviste njeriu. Me gjakë ku shkonte? Po s'kishe ku shkonte ore? Ashtu, kësa zë. Sa thotë Mina? Na vitë me këtë. Atë shtatë ka qenë periudhë shumë e keqe. Atë timi kështu, timi çik më mirë se kush di çan doth. Jo, më duhet ta bësh borx, nuk e pos ma bëri borx. Ndryshe, Top Albania Radio.